në Kur'an Allahu xhallahu ve ala ka porositë me adhurime të ndryshme të ndryshuar. Mir po kur ka ardhur udhëzimi për mendin Allahu xhallahu ve ala, i është shtuar këtij udhëzimi edhe kërkesa që të bëhet shumë për dallim nga adhurimet e tjera. Për shembull, Allahu xhallahu ve ala kur kërkon nga ne që të agjërojmë, nuk thotë agjëroni shumë. Agjëroni një muaj, kaq e keni obligim. Tjerët pastaj janë vullnetare. Kur thotë Allahu faluni, nuk thotë faluni shumë, por falni 5 kohët gjatë ditës. Kur thotë Allahu xhallahu ve ala për shembull, japni, nuk thotë japni shumë. E po japni zekatin, japni këtë, japni atë, e kështu me radhë. Po ju na atë kuptojmë që njëri më dhon tër pasunë e tij e kështu me radhë. Ndërsa kur vije fjala për përmendjen, ka thënë Allahu xhallahu ve ala përmendjen e Allahut shumë. Që nuk kupton se përmendja e Allahut është diçka shumë e nevojshme. Është ushqimi besimtarit. Është energjia e tij që i ndihmon në rrugën e tij drejt Allahut xhallahu xhelalu. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam gjithashtu në shumë hadithe ne ka porositur që Allahun më përmend. Edhe përmes udhëzimeve do të thotë teorike dhe fjalëve të shumta, por edhe përmes udhëzime praktike në ka porositur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam që Allahu xhallahu ala vazhdimisht ta përmendim. Në një hadith ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, shembulli i atij që e përmend Allahun dhe i atij që nuk e përmend Allahun është sikurse shembulli apo dallimi mes të gjallit dhe të vdekurit. Dhe pikërisht kjo hadith na duhet shumë në këtë trajtim të kësaj teme sonte. Njëri i vdekur nuk lëviz. Njëri i vdekur nuk udhëton. Njëri i vdekur nuk ec. Ai është do thotë mbetet në vend caktuar, atë edhe vërroset me në vend caktuar. Nuk ka lëvizje për të. I gjallë i lëviz, i gjallë i ec, i gjallë i udhëton. Andaj edhe pejgamberi na përmend këtë hadith se gjallëria që ju duhet për me ec, energjia që duhet për të vazhduar është përmendja e Allahut xhallahu ala. Andaj edhe shikojmë sa bukur sulli këto krahasime. Dallimi mes atij që e përmend Allahun dhe atij që nuk e përmend Allahun është sikur dallimi mes të gjallit dhe të vdekurit. I vdekur nëse i flet a kupton, a dëgjon, a lëviz ju. I gjalli po. Andaj ne nëse duhet me kuptu si duhet, porosin Allahut, duhet Allahut më përmend. Përmendja Allahut në e këndil mendjen, në e pastron mendjen, që të kuptojmë drejt. Përmendja Allahut në jep fuqi, si kur e seka, energji mjaftushme për të ecë dhe lufton të gjitha grimcat e plogështis të satë në lodhin dhe në vështirësojnë uthimin ka Allahut Gjellë Gjellë Allahut.